John John, a.k.a. Tony Montana. Diab dos, tu pun vidos, si es Montana y es Alzos. Don Lishi, Don Prishi, Don Kari, Don Pili. Jo nuk njof, Don Tjetër Shoki, përvese Don Vidit. Ti e kurve vogël e Gilanit, e ditim. Unë e di që e meriton, me ta qiftyrën meriton. Dita ditës po afron, do shift na live në o bonbon. Ti nuk e pago, pago di ambosht. Nga adoleshen, u kseva në kodosht. Police ke vlajnë, u të bo si kodosht.